Përshëndetje, Fazli, dhe cilat janë informacionet që keni arritur të siguroni atje? Përshëndetje Valbona, nga vendkalimi kufitar Kosovë-Serbi këtu në Mertan, ndonë se gjatë ditës u raportua se qeveria Kosovës ka marrë vendim për ndalimin e madhrave, e hyrjes madhrave në Republikën e Kosovës. Megjithatë, ky lajm ende nuk është konfirmuar nga qeveria Kosovës, megjithatë, ky po implementohet në teren, është në vendkalimi kufitar Kosovë-Serbi, asnjë kamion nuk është lejuar nga ora 16 të hyjë me madhrat që janë me madhrat të territorin e me madhrat të Serbisë në territorin e Kosovës. Lëz kamermanin Lorikun që të fokusoj të gjithë ata kamion të cilët janë mes zonës Kosovës dhe Republikës Serbisë që po presin për të hyrë në Republikën e Kosovës, mirë po këtu nuk po lejohet që të hyjnë. Ndërkohë kjo është pra situata, besoj se po shifet kamionet që janë në kofe, duke pritur, e ndërkohë në Podojev, në këtë vendkalim, gjatë ditës së djeshme janë arrestuar 3 shqiptarë të Podojevit, të cilët janë duke mbajtur për 48 orë në Serbi, dhe për këtë arsye, Ministria Punëve të Jashtme sot ka dhënë njoftim se ju ka bërë thirrje gjithë qytetarët Kosovës që të shmangin kufit mes Kosovës dhe Serbisë për ardhen në Kosovë. Dhe këtu po shifet është reflektuar sepse tash e një orë sa jemi ne këtu asnjë makinë nuk është hyrë me targa qoftë të Kosovës, qoftë me targa të shteteve të Bashkimit Evropian për të hyrë në Republikën e Kosovës. Ndërkohë që për të lëshuar Republikën e Kosovës pam një fluks të vogël të makinave të cilat hynë në Republikën e Serbisë. Këto janë të gjitha dhënat sa i përket ditës sotme pra situatës në vendkalimin kufitar Kosovë-Serbi në Merdare. Pas ditë falenderojmë për...